është bërë një logaritje që nga viti 0 deri në vitin 2020. Dhe dua t'ju informoj që nga viti 0 deri në vitin 2020 mendohet që në këtë planet kanë jetuar rreth 170 miliard njerëz. Është çmenduri, e? 170 miliard njerëz ku janë tani dihet. Ky planet dhe ky univers është një reciklim i çdo gjëje, pra i materies, i trupit fizik, i kafshëve, i sendeve, i çdo gjëje. Bile do t'ju them, çdo objekt i ndërtuar në këtë planet pas një far kohe shpërbëhet. Bile edhe gurët shpërbëhen pas një far kohe. Për shembull, dikush mund të thotë që çfarë ndodh pas 5 apo 10 milion viteve. Pas 10 milion viteve nuk mbetet asnjë gjë as nga jo më hekura, se as bëhet fjalë fare, por edhe gurët shpërbëhen në plur. Dhe është çmenduri ta mendosh që shumë kujtojnë që toka dhe planeti ynë nuk është kaq i vjetër. Me një fjalë është 4 miliardë gjysmë vjeçar, por na duket sikur është pak dhe mendohet që njeriu jeton në këtë planet rreth 200.000 vite, 250.000 vite, ë? Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet sepse ka fakte që njeriu ka jetuar edhe në kohën e dinosaurëve. Megjithatë, doja t'ju kujtoja që 170 miliard njerëz nga viti 0 deri sot, merrem me mend që unë, ti, ju, kushdo, bën pjesë në 170 miliard e pak. Në atë pjesën tjetër që po vazhdon të jetoj deri tani. Dhe kur vi momenti, edhe ne bëhemi plur dhe pastaj do shtohet numri akoma, numri atyre që kanë kaluar në këtë planet, sepse si që tham, jeta në këtë planet është shumë e vogël. Me një fjalë shumë një kohë shumë e shkurtër. Tani pse hapa këtë bisedë? Sepse njeriu mendon sikur është i pavdekshëm. Mendon sikur ky planet është i njeriut. As pak jo. Më vjen për të qeshur sepse ne jemi vetëm kalimtar. Kalimtar dhe kaq të brisht, kaq të pa vlefshëm, sepse në fund fundit çfarë vlere ka njeriu? Pse duhet të jetoj njeriu në këtë planet? E keni menduar ndonjëherë? Për çfarë arsye? Kush është arsyeja që njeriu të jetoj? Ha? Ose kush është arsyeja që njeriu të jetoj në këtë planet? Çfarë dobi e ka? Sepse në të vërtet në këtë planet njeriu nuk ka asnjë dobi, përkundrazi. Ai i ka krijuar probleme këtij planeti të pariparueshme. Bile atë që ka bërë njeriu brenda 200 viteve, njeriu i zhvilluar nuk ishte ndodhur për mijëra vite dhe çfarë do bie? Është një pyetje shumë serioze dhe po e bëj juve. E di që është një pyetje 1 milion dollarshe, por çfarë do bie ka njeriu që të jetojë në këtë planet? Për çfarë arsye? Sa e rëndësishme është që të jetojë njeriu? Për kë do të jetojë? Un kam një teori, por nuk po e them sepse do ngrë pluri, pastaj do fillojnë që të diskutohet fort, por do të dëshiroja mendimin tuaj. Ju çfarë mendimi keni? Sepse duke ndezur shkëndijen e këtyre pyetjeve, jam i bindur që do lindin ide të tjera ose pyetje të tjera në mendjen tuaj. Është vështirë, është vështirë që njeriu të kuptojë rëndësinë e jetës që ka, rëndësinë e planetit. Ja prit se po më marrin telefon, të shikoj kush është, se mos është urgjente dhe na flasin nga puna. Ska gjë, se pret. Dhe po thosha, është e përvështirë që të mendosh që njeriu është pronar i këtij planeti, është qesharake, ta mendosh këtë, dhe është e vështirë që të mendohet që njeriu është kaq i ri në këtë planet, sepse ne na duket sikur jemi, sikur dim çdo gjë. Ne nuk dim asgjë, siç u thash që në fillim, ndaj bëra atë parantezën kur i thash që në këtë planet sikur edhe gurët
ndërtimi i gurve të jetë i sofistikuar pas 5 milion ose ndoshta pas 10 milion viteve nuk metet më asgjë sepse shpërbëhet. Sepse është vetë materia që e shpërbën duke kaluar vite dhe e kthen në pluhur. Pra çdo gjë kthehet në pluhur. Bile duhet të dini që të gjitha ato zbulimet që janë bërë për sa i përket hekurave, disa hekurave që janë zbuluar që janë minimumi 30.000 vjeçar ose 50.000 vjeçar, ka disa që kanë gjetur edhe 200.000 vjeçar, si për shembull e kemi thënë 10 herë në Kin kanë gjetur brenda piramidave një hekur, edhe piramidat ndaj janë vlerësuar që janë 200.000 vjeçare. Pra kanë gjetur një hekur 200.000 vjeçar dhe ai hekur ishte i ndërtuar ndryshe, jo hekur i bërë si ky që prodhojmë ne sot, me fjalë shumë më i fort dhe më rezistues, por me gjitha të ai edhe pse gjendej aty i fsheur brenda gurve, i mbrojtur brenda gurve, prap se prap ishte shpërbër, pra ishte bërë si në forum pluri dhe kanë kapur me shumë kujdes që kanë analizuar. Dhe po thosha, merini me mend tani që ne të themi që ne njohim çdo gjë sepse njeriu jeton në këtë planet nga 200.000 vite dhe këtej. Dhe arsyeja që ne nuk gjejmë fakte të tjera është e thjeshtë, sepse duke kaluar miliona vite, çdo gjë shpërbëhet, siç u thash në fillim. Kështu që ajo paranteza që bëra për sa i përket jetës në planetin Tokë, që kanë kaluar mbi 170 miliard njerëz nga viti 0 deri sot, është për të reflektuar. Megjithatë unë nuk besoj që kanë jetuar 170 miliard njerëz. Nuk e besoj këtë. Besoj që kanë jetuar shumë më shumë. Por këto janë statistika të parafërta, nuk diskutohet. Megjithatë të bëjnë që të reflektosh sepse janë diskutime që padyshim lën mbresa në unin ton, pra në atë që ne pretendojmë që njohim. Dhe unë do dëshiroja dhe mendimin tuaj, ju çfarë mendimi keni? Si mendoni, a kanë jetuar në të vërtet mbi 170 miliard njerëz në këtë planet nga viti 0 deri sot, apo kanë jetuar shumë më shumë? Të marrim mend që në këtë planet vetëm profet, që mendohet vetëm profet, mund të kenë qenë mbi 400.000 profet. Tani, ata më të famshmit njën, por vetëm profet kanë qenë mbi 400.000, mos themi dhe më shumë. Ata që janë mundur që të seleksionojnë, sepse ka patur dhe nga ata që nuk janë shkruar dhe kanë qenë vërtet të ndryshuar, por që nuk i ka shkruar njëri dhe nuk kanë dashur që të bëhen publik. Por që merreni me mend një madhështi njerëzish që kanë jetuar në këtë planet dhe një pafundësi reciklimi të këtyre njerëzve që vazhdon akoma sot dhe nuk e di derisa do vazhdoj. Shpresojmë që të mbetet një copë e vogël e këtij njerëzimi sepse ashtu siç po shkojnë gjërat duket sikur ne po vrasim vetë vetën dhe po shkatërrojmë këtë planet. Shkruani mendimin tuaj dhe të shojmë çfarë do lexoj mendimin tuaj dhe jam kurioz. Dëgjojmë sërish, kalofshi bukur.